Dolce çmend italianet. Reagimet virale të banorëve të Grande Fratello. Dolce, një nga banoret e njohura të Big Brother VIP Kosova, është prezantuar zyrtarisht si mysafire speciale në shtëpinë e Grande Fratello në Itali. Sapo u shfaqën klipet prezantuese të saj në ekranin e shtëpisë, me pamjen e saj karakteristike dhe vetëbesimin, reagimet e banorëve italianë ishin jashtëzakonisht të forta dhe të menjëhershme. Shumë konkurrentë mbetën gojëhapur. Djemtë shfaqën admirim dhe buzëqeshje disi të sikletshme. Pjesa tjetër e grupit shfaqi nuanca të lehta xhelozie dhe habie. Edhe publiku në rrjetet sociale ka reaguar masivisht. Ata kanë komentuar për bukurinë dhe energjinë e saj, dhe po e presim me padurim hyrjen e saj javën e ardhshme. Ky lajm thekson ndikimin e menjëhershëm që Dolce pritet të ketë në dinamikën e shtëpisë italiane. Abonohuni në kanalin tonë për lajmet me të fundit.